Zjarri shpërtheu dhe në malin e Runës në Kukës. Flakët kanë përfshirë sipërfaqe të mëdha me shkure, Gështenja, Ahu dhe Pisha. Ndëryrja për shuarën e flakëve po bëhet vetëm nga ajri, për shkak të terrenit të vështirë. Futja e mjeteve zjarr fikse në rrugë toksore pranë vatrave të zjarrit është e pamundur. Efektivët e forcave të armatosura po përpiqen nga distanca të shuajnë flakët, duke hedhur ujë. Maja Runës nuk është e vetmja zonë që po digjet në Kukës. Ilmi Lisha, koordinatori përgjithshëm në prefekturë, tregon vatrat e tjera të zjarrit. Po ka dy ditë që në qarkun tonë, si në gjithë rubrikën, janë prapur në disa vende zjarë. Në të tre bashkitë kemi pas qfaqje vatra zjarë. Në bashkinë Kukës, vatra më madhe zjarët është Maja Runës, e cila ka ardhe importuar nga bashkia Mirditës. Nësa vatra tjera zjarë kemi në kemi bazë në Kalis, në Shtanë, për bashkinë e Kukësit. Janë angazhuar gjitha forcat fizike dhe njerëzore të bashkisë Kukësit, përfshirë dhe forcat dëmërasë, si dhe është bërë kërkesa dhe ka ardhë një helikopter për shuarjen e këtij zjarri. Në njësinë administrative Malzi, ku është edhe numri më i madh i zjarreve, është arritur izolimi i katër vatrave që rrezikonin disa banesa, ndërsa puna po vijon për shuarjen e plotë të tyre. Riaktivizimi i flakëve mbetet rrezik në çdo moment për shkak të erës së fortë.